Do doja ta nisa pikërisht nga ky incident nëse do të quajmë të tillë. Nëse ne si shoqëri do të kishim për hir të vërtetës vullnetin për t'i goditur politikanët tan së paku me vezë, unë mendoj që të gjitha pularit në Shqipëri nuk do mjaftonin të bënin aq vezë sa ata meritojnë të goditen, qoftë në majorancë, qoftë në opozitë. Por nuk e gjej rastin të justifikuar ndaj Zotit Dule, në momentin kur ai futet në gjykatë për të ndjekur pikërisht një çështje. Do ta quaja tërësisht justifikuar nëse Zoti Dule si deputet do të goditej me vezë nga zgjedhës të ti në zonën e ti elektorale. Si s'bën zgjedhje brenda partisë ose garë. Apo, edhe për këtë, por mbi të gjitha, nëse ai nuk do të kishte përmbushur premtimet të pritshmëritë e njerëzve që kanë votuar, por ndërsa futet në gjykat për të ndjekur një çështje gjyqësore, kjo nuk ka kërkund një argument për ta justifikuar, ndaj mendoj që edhe qytetarët që kanë konsumuar këtë incident, pse jo edhe duhet të përgjigjen, sikundër kolegu Rusta raportoi që policia ka ndërhyrë.